Filloj me tani bisedat tona të përditshme. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni. Po. Flasim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, e tham herë. Përshëndetje. Po. Flasim nga Librazhdi. Nga Librazhdi, çfarë problemi kemi? Në rast të parë ju përshëndes juve. Faleminderit. Sigurisht keni dhe një urim për 29 nëntorin? 28-29 nëntorit. Po. Vazhdojmë më tej. Po. Dëgjova lajmin për 4 ushtarakët para disa ditësh dhe kam dash të lidhem me juve. Urdroni, flisni. Si shtetasi shqiptare, u ndjeva keq. Shteti duhet kishe bërë më shumë kujdes në përzgjedhje në ushtarakëve. Për ata që qëndruan në Britani, ja keni fjallën? Po. Që shkuan për trajnim dhe nuk u kthyen, po. Në kontrast me këtë lajm po vazhdojmë më tej. Unë quhem Lavdije Ferit Hidri, Leka aktualisht. Po. Vëllai im i quajtur Muharrem Ferit Hidri, caktuar për të kryer shërbimin ushtarak 3 vjet në Vlorë, më fal se kam edhe emocione. Jo, nuk ka gjë, çlironi, ne këtu flasim si në një familje të madhe. Jo. Po, mirë, faleminderit. Vëllai im i quajtur Muharrem Ferit Hidri, caktuar për të kryer shërbim ushtarak 3 vjet në Vlorë, në Kepin e Gjuhësës, në Karaburun, e keni parasysh. Po. Në repartin 9125D Orikum Vlorë. Flisni. Repart i artilerisë të rënd. Po, flisni, përse ju kujtohet? Pas 20 ushtri filloi vitin e tretë. Po. Më 16 janar të vitit 1977, duke gdhire djel, ka rënë në krye të detyrës luftarake, në Kepin e Gjuzës, në mbrojtje të hapsirës detare, ajrore, toksore, si ushtar i batalionit të artilerisë të rëndë. Pa, përse e silni këtë fakt, sot? Kërkoj, nga ka 20 vjet që ka rënë vëllain dhe e drejta akoma nuk ka dalë. Kërkoj nga presidenti Ilir Meta, kryeministri Edi Rama, ministra e mbrojtjes Olta Gjaçka, vlerësimin për vëllain tim. Baba im fatkesisht në vitin 1992 pa mbushur të 60 vjetat bëri aksident. Unë, dy vëllezrit e mi dhe motra ime nuk kemi qetësi shpirtërore për vëllain tonë, i cili jetën më të bukur në moshën 22 vjeçare ja kushtoi mbrojtje sa dheut duke rënë heroikisht. U bën 40 vjet. Në çdo moment më buçasin fjalët e vëllait tim. I kanë qëndruar besnik mbrojtje sa dheut. Kam Qartë, pra juve kërkoni që të... Pra ju kërkoni që të t'i jepet... Qartë, është qartë kërkesa juaj, kemi mbritur kështu në pjesë më të rëndësishme të emisionit tonë, ku vetë qytetarët përzgjedhin se çfarë është e rëndësishme për të ndarë me publikun këtë mëngjes. Urdroni, mirëmëngjes. Zoti Bashkim, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Mirëmëngjes nga Italia. Po, urdroni. Gjithë Shqipërisë dhe gjithë shqiptarëve, urua për festat. Po, por, si përjetoni festat atje largë? Urdro? Si përjetoni festat atje largë? Mlidheni me njëri tjetrin? Po, me thëmë të drejtën, dikush në punë, dikush me probleme, se edhe këndej nuk është... Nuk është organizuar në një aktivitet këshu me njëri tjetrin, e? Po, një gjash veta ullëm fjerë, një gjesh fjeshtë. Gjithë jeshtë për të kujtuar dhe ne festat e Shqipërisë, sepse dhe ne jemi shqiptarë, nuk në ndahet nga kulturia për vëndin. Po me thëmë drejtën dje pas edhe një tragikomedi shqiptare. Për çfarë keni fjallën? Për atë partin nuk e di para ca ditës të kujtohet që ta është partia Preshit dhe nuk duhet ta përsërisë më. Po si më mund veja i të bëjë omazhe dëshmorëve, kur deri dje ka hequr baltë dhe ka ngritur në pjedestal trasaret e vendit edhe vajti dje të vinte kuror me lule ke dëshmorët e kombit. Po akoma do vazhdoj kjo njeri të talët me Shqiprinë.
Por unë insistoj gjithmonë ka jo pytja ime. Shqitja e teritorit të Republikës tonë, a përbën trafti, prokuroria, pse imbyllë to e time, ku është kjo prokuroria, ka qenë ndeshme dhe ka qenë e përkushtuar për të bërë detyrat e saj. Pse kjo prokurori nuk vazhdon të ajetoj këtë çështje, se këta njerëz duhet t'japin llogari, pavarësisht se gjykata kushtetuese e mbylli këtë problem dhe territorin na e la përsëri tonin, sepse duhet kujtojmë se Europa një copja dha këtit, një copja dha atit. Unë sinqerisht jam çam. Por ama të dëgjoj, akoma të japim grekut, të japim territorin e Shqipërisë akoma grekut. Po ka turbë të madhe dhe ky njerëz vazhdon akoma mor të dali e të tallet me ne shqiptarët. Faleminderit shumë, gjithë të mirat, gëzuar festat. Gëzuar edhe ju atje larg ku jeni. Vazdojmë me të tjerët. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Po urdhëroni. Po flas nga Korça. Nga Korça, urdhëroni. Po i kujtoj edhe një herë për problemin e kishës. Jam i pari licitoria pjesë të kishave. Vetëm të qartësoni pak zërin tuaj që t'ju dëgjojmë më mirë. Që do që në 90-ën. Ju lutem qartësoni pak zërin tuaj t'ju dëgjojmë më mirë. Mbani pak mirë telefonin, po? Kemi nga Vlora, Margarita Strepit. Kemi nga Lushi, jam Marka Pedani. Marko Veshkës. Nuk e mora vesh fare problemin që të posilni, ju lutem dhe një. Datën e 11 martit, 1906, kjo këshio kishtarë të Shqipërisë, po jemi prapë në pishti. Në jam për sëri gjede për qeshtën e muzeut. Po? Ku gjede kjo punë do të një që kretarin qeverisë, vajti në dërmi, për një vend kishe që qërë katolike, beri ju poli një orë në parlament, dhe nuk u fletë për kishe të orthodokse, pun ka i më kërësh katolik, pun ka i me kishe të orthodokse. Ti këthe një orë e më parë kishave, se ndryshë të do me të luftë për punë. Nuk do t'i lem të jatë. Këto kërcënimet me luftë, si ku nuk shkojnë, apo ja, dhe nuk e besoj se 3.000 njëri. Vazhdojmë me të tjerët. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Urdhëroni, lutem. Desha të ndilë diqka për shumë. Qeveria ka së nëstanë që ka futë për punë e dritave në burgë, dhe të shofi prapë për punë e uju të të gjëna. Ta që desha me bëjnë përgjë. Po kur qeveria në futë në e dorë në gjithë? Si duhet dhe për mëne? Për arsye se unë kam vajtë kërë kujdi si të klientit kam bo një ankes edhe akoma nuk më është kthej përgjigje se mu më vjetë shtetin më fut dorë në gjithë këtë dritat. Pra që vajtë kush e mbron qytetari në këtë rast të një? Ku mund shkëm të ankona se aty kam zhen një kujdesin dhe i klientit u kam bo kërë ankesën edhe akoma nuk më kthej përgjigje. Po, është një ankes e përhershme që vjen me zërat të ndryshëm qytetarës mënyrës e si komunikohen operatori shpërndarës energjisë elektrike me klientët. Qytetarët Biles kanë sugjeruar që kujdesi i klientit të ndryshoj dhe emërtimin, mos kujdesi ndaj klientit. Urdhëroni, mirëmëngjes. Hello. Ju lutem flisni. Flisni, zotri. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zoti Bashkimi, ju falenderoj për emisionin. Qëfar do themin në këtë emision, sot në 29 nëndor? Gëzuar festën në 29 nëndori. Po? Po, pa, për të diska jam një banori njësi zgurë bashkia kësë. Po, urdroni. Kam bërë ta dokumenta, dhe i kam quar në prefekturë në Qarku Tibër, jam veti 5 i pashtë fi. Jetoj pa zama në një shpi të braktisëm, më ka shem shpia dhe gjithë rekomendacionet i kanë edhe të qargut. Dhe mund shumë vjetë përgjitja nga Ministrije Mbresme. I jeni drejtuar emergjensave, me sa kuptoj? Po, po sigurisht, jem drejtuar emergjensave me rekomendacionet të plota dhe tregulla. Dhe pris një përgjitja që povonon, si pas jesh? Povonon që unë jetoj, kam kërkuar që të vinë në teren, të ku banë një gjungël, mes pëllit,
Realisht jam së për sot jam në një pikë sociale 5000 lekë vjetë. Vetëm drita nuk mund paguaj dot. Po kërkesa juaj ndaj shtetit cila ka qenë për të shtëpinë apo për ndihmë ekonomike? Po vikot gjënia ime ku banoj, që jam pa i pastre, sot dali pastre. Sa kohë e keni që e keni bërë kërkesën dhe nuk kanë ardhur? Kam 3 vjet që 2015, këto i kanë kaluar dokumentacion 2016. Dhe përsëri nuk ka ardhur njëri që të bëj verifikimin? Jo, më vjen keq se unë falenderoj shtetin, që ishte presidenti dhe Edi Rama, kryeministri. Dhe jam specializuar nga Ministria e Mbrojtjes në 87. Po. Në 88 kam përfunduar kavajën në 718, brigadën në 718. Në shtet aktualisht jam pa punë. I bëj fjalë shtetit që çdo individ që shkon pas juve të punës, bën kërkesë, të verifikojë atë person që hapi dëshën. A është për të marrë punë, s'është për të marrë punë, si më specialiteti. Qartë. Po. Ju falenderoj. Po, faleminderit. Dhe kam gjek vazhdimi, dhe kam kërkuar shumë e që kem kontakt, po sot ishte dita me e mirë që kontaktuam. Po, dhe unë ju falenderoj që... Kam besim të kju dhe të nusis të kanëra, që të gjeri shde gjans dhe pa në dritë. Po, faleminderit edhe ju që problemin tuaj, ja besoni publiku të këti mëngjesi. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Urdroni, lutem. Kam tre anketa. Po. Kam marrë lendë timin në 91. Po. Bashke e Fjerit nuk më jep dokumentat për të bërë legalizimin e shtëpive. Si, në qoftë se jeni me leje ndërtimi, legalizimi është brenda? Po, nuk e ka bërë, po bashkia thot ik bej letra ndej, ik bej letra këte. Se ka një gjë, në qoftë se juve jeni me leje ndërtimi, atëre banesa nuk është ndërtuar në mënyrë informale që të legalizohet, apo jo? Ndërtesa është ndërtuar. Po, është ndërtuar pa leje. Jo, është ndërtuar me leje ndërtimi, ndërtuar leje ndërtimi. Po, atëre, në që se është me leje ndërtimi, që pun kanë legalizimet këto? Po, nuk më dhe dyta. Po? Kryeministri ka dha një urdhë që çdo person të legalizim shtëpisë i bëj bashkia ose luzmi. Më falë, po praktika juaj nuk ka të bëj me legalizimin, me se kuptoj. Në qovë se keni një leje ndërtimi, ju pastaj do të merë një leje në shfrytëzimit, kur keni përfunduar ndërtimin dhe kaqë. Atere nuk imi leje e shfrytëzimit, nuk ibesh. Dhe keni ngellur pa hipotekuar. Pa dokumenta pas dhe profesionalatë. Qartë dhe problemi juaj, vazhdojme të tjerët. Urdroni, mirë mëngjes. Halo. Po, flisni, ju lutem. Alo, mirë mëngjes, zotë i bashkim. Mirë mëngjes. Ali Plaka, jam kryetari shoqatës para katet e obligimeve. Urdroni, zotë Plaka. Me datën 30-or, po, pas dita ndërkombëtare e papësisë. Si i gjen invalidët tanë kjo ditë? Invalidët tanë shumë dobët, shumë të lodhur. Të lodhur nga se? Pas kanë nga si dhe kushti, ramë pati mungaj në zdo dhe gjeje, që nga asesorët dhe zdo dhe gjeje janë për tokë, të djetës se janë. Tabela invalitës parëgat e të vijikës për parking nuk kanë, në konstitucionet që janë kërësorët, që duhet përse më shkëp, shkëllë këtë bashkijet e randës duhet këtë tabela, pas të fatë për invalitët parëgat e të vijikë, shkëllë këtë ministria mbretëme duhet këtë tabela, shkëllë të dritoria policisë duhet këtë një tabela për parkingun, invalidët parëgat e të obligjik, se shkon me makinë, sa makinë në ka për halë, nuk e ka për qefë, zdo invalidë, parëgat e të obligjik. Kur të tikush e ka për qefë, e fikë makinën, këso ku zireja, putë në këmë. Qartë. Edhe kësu në për shpitale, zdëlloj shpitali, ose qendrë shëndetësore, nuk kanë asë një tabel parking për invalidët. Unë e kam mërë të zërin, këta të përzdoj të angrejnë akoma, më të e. Sigurisht, të këtë dhe më fort në qëse nuk zhjitha problemet. Dhe është një heshtje, për këto invalidë. Dhe të jem i graqëm, duke i bërë letër kryeministrit, bashkisë Tiranës, zdo institucioni, dhe e sa këta të venosët pika mbja, sepse është në liqë, është në liqë, dhe e sa këtë liqë. Pika vendosët mbi i, jo mbja, po. Po, tanin po kërkojmë bazimisht, këto gjerëna nga rampat nga rrugën rrugë, një person me karike me rota dhe kaluaj, nga kjo tërduar në tërduar tjetë, nuk ka se si të kaluaj. Qartë.
se duhet bërë kura bën rrugën, për higja e lanë, për dy lopata latë. Lepja të sebi me shkatzim. Dhe kemi i diqa tjetër, zoti bashkim. Po? Të ngrinjat nga viti 2000, dhe jemi 2010, në akomet kemi ma leket. Shtesat, kompësimin. Njënë shtesa që... Në kemi leksin, me ligjë janë dhënë, por nuk kanë mbritur tek invalidët. Me ligjë janë, po, me lekë që ka marrë asin rrethë, jo vetëm Tirana. Vetëm me i hefë në gjyqë, dhe me marrë me gjyqë dhe dhe sa të brefës në për gjyqët, a e të ka dalë për hunë, se a i 2 milion lekë që i kemë për marrë, a i 1 milion e gjusë lekë që janë diferenta për marrë. Qartë. E kështu që duhet i apin vetë ta. Nuk duhet i kërkëm da me kam gullet, dhe sa kënë ligjët janë shumë të mira, të në Shqipëri. Po nuk zbatohan, nuk kanë dalë aktën në ligjore për zbatim. Se kur deli ligjë, du dalë një aktën në ligjore për zbatim. Po, sigurisht. Kanë 10 vjetë nuk i kanë gjerë aktën në ligjore. Ne përpemi hetë të dalin aktën në ligjore si mas ligjit që është zbatim. Po, dhe pa aktet në ligjore, ligjit pas e bëti pa aplikushëm. Ligjit është nul ma të kohë. Qartë. Unë ju falenderoj që ngrini zërin për problemet e kse kategorie sociale dhe vazhdojme të tjerët. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Alo. Urdroni, lëdëm. Mirë mëgjes. Po? Jam një qytetar nga Lagja 4 metër Shkozetit. Po, flisni, lëdëm. Kam bërë aplikimin për legalizimin dhe shtëpisë. Po? Por ata më thoba asim sa lartë poshtë, jo po bërët, jo po zbërët, edhe mëngesë dokumentash, dokumentë i kanë të gjithë të rregullta. Po? Edhe kështu që në Shkozetit të dëzyrët, tonë që i ka ky zyrtar, i ka e tjetëri, i ka e tjetëri. Qa po bërët me të legalizimet e jo në? Po, pra vinë ankesat e qytetarve të cilët nuk po gjejnë shpejtësinë të vepruarit për ashtu si që është premtuar legalizimin e banesave të tyre. Urdhëroni, mirëmëngjes. Po, bashkë po flasim, zotëri, dhe publiku na e dëgjon dhe këtë bisedë. Bashkë po flasim, zotëri, mos dëgjoni vetën televizor se do nga kranje. Me falë, mirëmëngjes, zotëri bashkim, lutem. Urdhëroni. Zotëri bashkim. Po? Si gjë që dhe të rëzjeli, që të cumë, që të halë ekonomike, gjitha mashe, që të si popull i vujton. Mi po ne, si popull, po marëm ju gazetave, po shqesot, për ju të regojnë problemet e halët. Në një kohë që ne e dimi, mi të nëzgjeqem, sepse vetë ne vetë komunikojmë, mi popularizojmë halët e problemet. Nuk i kemi mundësit me ne zhjithë problemet. Por problemet besaj që zhjithën, dje në sheshin e flamuit, një herë, një gjovën, në statistat që nuk e piti ledha. Hore dhe problemet tona nuk të zgjive me telefonata, zgjive në ashtu si zhveprun vlezit dhe motër tona në sheshin e flamuit me pankarta, ku në kriminisit, ku në kaj që vrjet korruptume. Atëhere kjo popo do t'i zgjive hore dhe problemet. Unë nuk e kuptoj se pëse marrim gazetarët për ditë. Se ne nuk bëhemi bashkë dhe për i të guvenin që një dëmë më djallë që zgjidhim hadë problemet. Sa në pak, për jene për mes gazetarëve, ju nuk keni që bani për shpirët, ju i kryri hadë, për nuk keni gjëndorë. Ha, për mënisioni gazetarisë është sensibilizimi, po. Atë e kërë që i flamunit, atë e kërë popo nuk ka për bëharë kur. Për e qartë edhe këndvështrimi ju e dhe qëndrimi që keni. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Ju lutëm flisni, po. Në bashkëmin flasë? Po, bashkë po flasë, më rëdroni. Kam një halë, po që kjo u lidhe mire dhe përshëndetje me mëgjes. Mirë mëgjes dhe njerë, po. Jam një banë këtu në Sauk. Kam një vit e gjysë pa drita. Pse një vit e gjysë? Qëfar ka ndodhur? Po, kam dhe një shpi, kam ra prej një mashtrimi. Edhe një vit e gjithë kam pa drita, shpia nuk i bëhen letrat, a s'ka letra nuk e di. E kam dënëncu në polici, edhe policia një herë më mbyllën dënëncimin, dhe e kam që të ashe është në gjukatë apelit. Keni rëmë preje në i mashtrimi? Keni rëmë preje mashtrimit me këtë shpinë? Po, e kam dënëncu atë person... Po, dhe ndërkoj jeni në gjukatën e apelit? Po, e pata huzë, e pata dënëncu në polici, policia ma mbylli atë qështjën e dënëncimet e ndojtë pa fajshmë, se që shteti është kë.
se qa policie kemi na në këto në shtetë koti. Që të nëzirë të pafajshën një kriminel që të lojnë 3.000 të adrita, unë nuk i japë konë kësa gjoja qa bëhat me këtë shtetin tonë. Kjo e qartë. Dhe tashim ka, e hapën denoncimin, mas i dola ditën e votimve të kanë qenë kërë djela shqiptare. Po? Dhe kam një halë një stres të papamën gati shkatrim familje. Edhe sot jam po akoma po ta drita. Dhe e hapën denoncimin, ma kanë qu në gjukat apelit. Kam 2 muaj, asë një loj përgjitje së më ka këti. Pra po zvaritit të kjo qështje, të po, cilën po. Një kërkoni që sa më shpejt të vendose drejtësia. Urdhëroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Ju lutëm flisni. Mirë mëngjes. Ju lutëm flisni. Mëngjes. Po, mirë mëngjes. Ulni zërin e televizorit që të mos ngatrojemi, zotri. Urdhëroni. Me shumë vëmendje në dëgjova këtë ministrin tim nderuar për sa kohë që sa nuk do të shihni policë me ato veshjet, me ato ngjyrat e hinit që tha, se më duket kishte pasur LSI-ja ato. Shqiptarët ta shpëtuan tha, nga këta policë dhe nuk do të ketë, ato ketë vetëm një polici. Dje kam bën një rrugë për Shkodër dhe ju lutem gjitha medjave të shohin në çdo rrugë, në çdo kizim i ke policët më keqë se kanë qenë ato tatimorët. Përveç policisë rrugore i ke në gjdo këthes, në gjdo bëjnë reprezalje kundër kamionave, fugonave të gjithë. Ta shi ki kriminisi, a budala në bënë me, a lunë rolin, apo në qunë dele me gjithë në. E sa, në qofë se e sa ta maj lafe në burë, një policisë sa do ketë. Iqë shkon të shofin gjithë shqiptarët, nërmi media, shifni kamra, shifni nga kramza, berin Shkodrë, sa lloj polici shke, edhe e ka me shkujt me polici, original si shka kena e polici, me ato makinat, me ato robë, vetëm robat ndryshoshin, ishë sa robat tjera. Na fikën bashkim, na fikën derën, mjerë ki popull në kujtë dorë ki mira, po bim pre e mashtrimeve të gjitha krave, nuk flasë për një krahë. Janë të gjitha krahë të vëjnë me të pa ne kemi rënë në gjumëne, pra ne kemi rënë e së ngrijet mos popull. Mashtro njoni, mashtro tjeti. E pat lësëia, hëtja heqim lësëin e dhe futja ki popull i mrapa. E mori të psin, e mori të imonin të akzëj ki popull, edhe atë sahatin ke pusi ujt, po të ashtito t'ja venet ajo vegla sahatin e ujt. Mirë pati. Kemi dhe 2 minutët e fundit për ditën e sotme. Urdhëroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Alo. Po, flisni ju lutem. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Ditë e fundit të mbarë. Po, çfarë do thënë sot? Po, në bashkim bori përshtypje ajo ceremonia që bori presidentin në president. Po? A ka një protokoll aty? Po sigurisht. Qëfar jo bëri përshtypje? Më bëri përshtypje që në kratë presidentit ishte fëmija vetë. Duhet jetë në filore, a më 8 vjeqare. Duke që ka një protokoll për këta. Po, kam përshtypje që kanë zgjedhur që në rolin e zonjës e partë përfaqësoj fëmija më duket. A fëmija adolescente? Kam përshtypje që kështu është bërë zgjedhja. Zgjedhje, po përshtypje, atyre duhet dëgjojmë edhe ato qartota e fëmija adolescent. Qartë, që si mirë. Duhet qesharake. Po, kemi dhe një minutë kohë për një telefonat të fundit të shkurtër. Urdhëroni, mirë mëngjes. Urdhëroni, lutem. Mirë mëngjes. Ju lutem flisni, kemi një minutë kohë. Dhe kjo minutë kalon shpejt, flisni ju lutem. Dishëm u lidhë në 1 sekundë. Po, bashkë kemi lidhur, hyni drejtë në temë, se është larguar dhe kjo zonjë, dhe nuk e besoj që në këto pak sekonda që na ka ngelur, do të mund të përfundojmë një bisedë të plotë. Kështu që ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.